pse mendon se ka qenë kaq e rëndësishme të kënduarit, domethënë, sidomos në procesin e punës, në të zgja, apo edhe në punëra të tjera që njerëzit në ato kohë kanë bërë? Nganjëherë kënga vjen edhe vetvetiut. Tash na jena mësu me i definu gjanat, apo me shku me i kërku psen. Kjo është një proces shumë freudian për që ka hyrë në jetën tonë të përditshme. Por mund ta ketë edhe një pse që nuk e shohim më. Unë besoj, mendoj, apo edhe kam dëgjuar nga tregimet e tyne, rituali i nusërisë është një nga momentet më të rëndësishme në jetën e një vajze. Edhe të tjerët ja këndojnë atë moment. Ishte momenti më i rëndësishëm. Tash kohrat ndryshojnë, kështu që kanë ndryshuar edhe këngët. Pse ishte rëndësishme? Unë që kam vënë re, është lëvizja e trupit. Lëvizja e trupit jep ritmin, jep pulsimin. Pavarësisht se ato i këndojnë ndoshta me 7-8 apo ritme të tjera, ndoshta nuk janë të koordinuar, por edhe më bukur sepse aty lind një poliritmi, krak, krak, tum, tak, tak, krak, janë gjitha poliritmi që lindin. Besoj që është një, le të themi, një nevojë ancestrale me naj me veten të punu. Ato kanë këndu, ku të dion zdrukthari ndoshta fishkllon. Është një mënyrë e bukur me naj me veten të kënu.